Mirë mbrëma të nderuar miqtë të emisionit Progres, ashtu si kur s'do thajnë po takojmë edhe sonte me një tjetër tëftuar. Kam knatësin që sonte kam tëftuar Leutrim Edipin, koordinator në organizatën një qeveritare Ajrec, me të cilin do të bisedojmë për këtë organizatë dhe për të gjitha projekte që organizohen pikrisht nga kjo organizatë. Mirë se erdhe, zotri Edipi, shumë knatësi që sonte jeni me ne. Faleminderit shumë, knatësia është e mia me që jeni në emisionin e juaj. Po shpresoj që sa do pak kemi mundu me dhonë kontributin tonë, që me shpërfaq punën tonë cilë në realizojmë, pse jo edhe me provu me kriju edhe bashkëpunime tjetë. Në fakt, Kosova është ndoshta si një shtet me fat që ka pas shumë organizata të ndryshme ju qeveritare që kanë organizuar projekte të ndryshme dhe aktivitetet të ndryshme që kanë ndikuar pozitivisht në komunitet. Së fund me organizata Ajrec ka hynë në treg, ashtu ta them atë aspektin që po flitet për të, po organizon shumë projekte dhe aktivitete. Fillimisht do ta nisim këtë bisedë duke na treguar pak më tepër rreth kësaj organizate, kur është formuar, çka është aktive dhe çka bën më konkretisht. Instituti për kërkim edukim dhe zhvillim social, Instituti Ajrec, është themeluar prej vitit 2017 operon, është themeluar nga profesori Florim Gallopeni dhe Bujar Gallopeni, është një organizatë e cila për mandat për qëllim ka zhvillimin e politikave dhe programeve që kryesisht lidhen me fushën e arsimit dhe fushën e zhvillimit social, e cila vazhdimisht ofron mbështetje zhvillimit politikave në fushën e arsimit, në fushën e kërkimit, shëndetësisë edhe gjithëpërfshirjes sociale, gjithashtu realizojmë edhe hulumtime, studime të ndryshme, bëjmë ngritjen e kapaciteteve të organizatave të ndryshme, të trenjve, të profesionistëve të fushave, të shkencave sociale, si dhe ofrojmë pra trajnime në aspektin e shoqërisë civile, masane ngritjet në kapaciteteve të bizneseve të ngjashme. Sa është e lehtë me përfshi krejt këto fusha që ju tash vetë i përmendët dhe ndoshta fillimisht prej 2017 kur është kriju, pse është kriju, ku ka qenë arsyeja dhe nevoja për me u kriju një institut i tillë? Realisht, me qenë se na jemi vetëdijshëm në kontekstin që po jetojmë, kontekstin kosovar, ka gjithmonë hapësirë në kontekst të implementimit të legjislacioneve dhe praktikave të mira, ka gjithmonë hapësirë që me u përmisu edhe me ofru mbështetje organizata e qeveritare shoqënisë që me u zhvillu qoftë në kontekst fushës arsimit që na e kemë si domen kryesor edhe në pjesën e shkencave sociale, dhe me thonë fushat sociale. Kështë që na e kemi pasi domosdoshme do të thotë me u themelu si organizatë edhe me i ofru mbështetje qoftë organizatave, qoftë trinjve, qoftë edhe shtetit për mes ofrimit rekomandimeve, për mes realizimit të hulumtimeve të ndryshme, projekteve të ndryshme cilët më te i kena me cik në dështatë më specifikisht. Mirë po gjithë një kontributi është, dhe më thonë ideja është me dhonë kontribut në komunitet, me u përpiqë që me ingrit të kapacitetit e profesionistëve, si dhe me zhvillu edhe më te i fushën e arsimit. Qëfar strategi ose qëfar plane përdorni për me bashkëpunua dhe me komunitetin, po dhe me i ofru këtu rekomandime ma afër njerëzve dhe qytetarëve që i ndjekin rekomandimet e juaja? Institutja Ajrec, si gjithë organizatat tjera, ne aplikojmë në fonde, qoftë lokale dhe ndërkombëtare, dhe në thëtë jemi në implementim, kemi implementu vazhdimisht projektet, qoftë prej nivellit lokal në kontekst asaj prej Kosovës, ose dhe prej fondeve të bashkimit evropian, kemi bashkëpunim projekte prej Save the Children, prej Caritasit, pra hapen thirrjet për publikime, ne aplikojmë me kapacitetet tona profesional cilë të kena edhe masanej kur aprovojnë, vazhdojmë edhe i implementojmë. Disa prej projekteve të sfundmi në shtatë që mundemi me i përmend, ka qenë një projekt me Ministrinë e Kulturës e Rinisë dhe Sportit, kemi trajtu që është qenë ndikimit infodemis në aspekt në shëndetit mental, ku kemi ofru punëtëri dhe trajnimet ndryshme për nxënësat, kemi realizu edhe një hulumtim, cili për me marë një loj pasyre gjendjes të mirëqenjes shëndetit mendor të trive në Kosovë, edhe mbi bazën e qëti intervenimi, masanejna kena ofru edhe rekomandime
cilët përbësej që kanë me i shërby edhe shtetit. Ne realizojmë edhe projekte që kanë bëjnë me ngritjen e kapaciteteve ose zhvillimin e strategjive të organizatave që ofrojnë shërbime psikosociale, pra duke fëqizu stafin e tyre ose duke ja formësu strategjit e tyre. Për më tepër, kemi pas edhe bashkëpunime me Karitasin e Zvicrës, në cilën jemi duke i zhvillu disa programe online të edukimit që kam në i shërby kryesisht edukatorve. Në përmbyllje kemi një projekt i cili ka zgjatë diku rreth 4 vite, të projekti Erasmus Plus, që ka pas të bëjë me ngritjen e kapaciteteve të hulumtimeve në institucionet e arsimit nalt. Pra, ideja është që kemi pas bashkëpunim me gjitha universitetet publike, kemi qenë partner, ne si institut, gjitha universitetet publike në Kosovë, masanej prej Universitetin e Sapiencës në Romë, në Universitetin e Zagrebit edhe Universitetin e Sofis, pra duke i shkëmby praktikat e mira edhe me i kontribu në ngritjes kapaciteteve të hulumtimeve, kryesisht në domenin e hulumtimit në institucionet e arsimit të lartë. Projekt tjetër ndoshta që vlen me u potencu është edhe projekti për karrierën që ka qenë mbështetur prej Bashkimit Evropian nga organizata TOKA, ka qenë My Career From Zero to Hero, në cilën na e kemi mbulu pjesën e orientimit në karrierë duke i ofru trajnime edhe monitorim nxënësave ose studentave të cilët do të thotë kanë qenë të përgjithshëm si pjesëmarrës në këtë projekt. Po besoj në momentet kur ju vetë i hartoni këto projekte dhe i mendoni ndoshta fillimisht, i specifikoni cilat janë edhe objektivat dhe në këtë rast, bisedoni edhe për ato se çka do të arrini në fund, ju vetëm e realizoni një projekt të caktuar. Cilat janë strategjitë që ju në fakt i përdorni për me i vlerësu sukseset edhe me vlerësu realizimin e një projekti të caktuar? Zakonisht si praktik, si organizat në gjitha projekte, qoftë lokale, qoftë ndërkombëtare, në disa kërkohet, ndërsa në disa tjera, me iniciativë vullnetare, vetanake, e bëjmë një lloj formë të vlerësimit ose një lloj feedbackut. Në fund të implementimit projektit, na ja u shpërndajmë atë lloj pyetësori pjesëmarrësve për me pa impaktin, do me thonën, e projektit edhe rezultatet edhe objektivat nëse janë arritë. Kështu që ideja është që na, për pas që e ofrojmë, përpiqem me ofru më të mirën prej vetës, në kontekst të asaj të ofrimit shërbimit, ne edhe marim feedback për pjesëmarrësve që në fond, masanej ose prej donatorit që me u përmisu për projektin e radhës. Ju e përmendët që bashkëpunoni me institucione, po ju ndoshta vetëm me fakultetet në Kosovë, po keni bashkëpunim edhe me institucionet tjera të arsimet, po edhe ato tjera qëfar do qoftë që i përshtatën projekteve tjuaja. Sa është sfiduese me bashkëpunu, kur dhja që në fakt ndoshta projekte të tila për në krasim e ta, janë të vogla, sepse ato institucionet kanë përgjësi edhe shumë atë mëdha. Gjithmonë pjesa bashkëpunimit, qoftë në nivel lokal ose ndërkombëtar, është një aspekt që duhet më kushtu shumë rëndësi, për shkak që nëse ekziston një klim bashkëpunuese dhe nëse krijohet një klim profesional e respektimit të atyre standardeve ose objektivat që janë parasaktuar në projekt, kjo është vetëm një hap nismëtar që ti me çat institucion ose me çat organizat, qoftë lokale, qoftë huaj, me bashkëpunu edhe në tarë. Kështu që na si organizat për pas projekteve cilët i realizojmë, ko pasko organizojmë edhe trajnime për profesionist, shëndetit mendor, që mund me qenë psikolog, punëtor socialet e ngjashëm, dhe sjellim ekspert nga vendet të ndryshme, prej bashkëpunimeve ndoshta që i kemi kriju ma herët, dhe në thëtë që na shërbejnë, që me vazhdu, me i ofru këtëne profesionistëve
me ndo, me i marë praktikat edhe prej vendeve tjera. Kështu që natyrisht pjesa e bashkëpunimit është e rëndësishme edhe i ka ato vështirësit e veta, sidomos në kontekstin ton. Mirë po konsideraj që nas institut dhe shumë organizata tjera me sjellin e praktikave tjera të mira të funksionimit, po besoj që kena me kontribu në rritjen e cilësis në pjesën e arsimit, në pjesën e shëndetësis, si që të cekëm në fillim, pra ekziston shumë hapsin që me u punu në këtë drejtim. Zakonshëm përveç pjesës së bashkëpunimit dhe çështja e financave, gjendja financiare në për organizata është diçka shumë kruciale për me ekzistu një organizat, mandej për me qëndru karshi situatave që përcillen prej kohës në kohë. A keni ju probleme të tilla dhe ndoshta si qëndroni me këtë në këtë aspekt? Realisht, gjithë organizatat problematikë është në vendet e vogla, sidomos, po dhe në Kosovë, na kemë bashkëpunim me organizatat ndryshme lokale dhe vrejmë që një prej problematikave është që e afekton edhe të qëndryshmëria e stafit, është çështja e problemeve e mos qëndryshmërisë financiare. Për shkak që najherë, për shembull një organizat mundet me marrë një projekt prej komune ose prej një institucioni tjetër shtetëror, edhe ai projekt mundet me pas një kozgjatje të shkurt, mas hanej nëse eventualisht ju dështon aplikimi një proces, po mendoj aplikimi ose nuk ju aprovot ndo një projekt tjetër, stafi cili është i angazhum aty, normalisht që afektohet edhe kjo mundet me ndiku që najherë dhe stafi me leviz prej një organizate tjetër, që e shkakton që të paqë ndryshmërin edhe naturisht e shkakton të lashe. Në normalisht dhe nasë i organizatë në hapat tonat para, ka qenë pak disa vështërsi jenë hasë, mirë po me punë konsistente dhe me rritjet bashkëpunimit, qoftë me akter të institucioneve shtetërore, me organizatat tjera të ndryshme, përmes aplikimit në fonde qoftë në nivel të qendror, qoftë nivel lokal ose në fonde të bashkimit evropian. Konsideraj që kemi arrit me kryu një qëndryshmëri financiare dhe me vazhdu tutje me projektit tjera, për shkak që si që ceka, kur arrin me fitu një projekt edhe me u bo bashkëpuntor me një organizatë cila nështë ka stabilitetet që ndryshmëri disa vjeqare, në natyrisht që është edhe një loj përfitimi, për shkak që është një kandidat potencial që ti me bashkëpunu në të ardhmen nëse arrin dhe të tëtë me kry punë në njërë korekte, në njërë të duhun. Cilat janë projektet që ju tash po planifikoni të vazhdojnë, të bëhen, të realizohen prej këti institute? Instituti AIRETS, dhe në thotë mbi bazën e projekteve të mahershme, najherë dalin rekomandime që më realizu edhe projekte tjera. Momentalisht jemi duke realizu një projekt i cili është imbështetën prej RCC-s, prej Ministrisë Kulturës, Rinisë, Sportit, si dhe prej Kosovo Youth Council. Në këtë projekt, ne jemi kontraktu për me realizu një hullëmtim me mbi 2000 pjesë marës për me marë me pa gjendje një mirëqenjës psikologjike të trive në Kosovë. Mi po para prakesh, na e kemi realizu prej një projektit tjetër, një hullëmtim të njashëm edhe na kanë dalë statistika alarmantit, tash me këtë projektin e rritë, në thotë, kemi hapsinën mundësin që me një mostër edhe matë madhe me pa edhe me pas me marë një pasqyrë edhe matë qartë në këtë raport edhe me dhonë rekomandime tutje. Për pas kësaj, jemi duke dhonë edhe rekomandime për ndryshime në aspektin e uzimeve administrative për çështjen e shëndetit mendor, si dhe për me lehtësu, me facilitu punën e psikologëve shkollor, jemi duke në proces pra duke e kriju një test, një instrument psikologjik matës që kishmi shërby psikologëve shkollor, me qenëse e dim që është një problematik shumë e madhe, me qenëse shumica psikologëve shkollor që punojnë, kryesisht instrumentet psikologjike i marin të përkthyme ose i adaptojnë pak, mirë po
teste të standardizume ka pak, shtu që konsideraj që dhe shteti duhet me kontribu në këtë drejtim edhe organizatat jetë qeveritare, që me arrit, me indihmu, me jalecu punën, rrjedhimisht këtë derivan pjesën që edhe në gjansët me marë shërbime edhe ma cilësore. Për pos kësaj, jemi duke realizu edhe disa projektet të tjera, por si që përmenda, do në thot, prej një projektit, ideja është që mune me linë rekomandime për projektin e radhës, ose ndoshta shpesher shojmë naj fondacion që ka hap thirrje edhe në linë një ide ma inovative, ma kreative, edhe masanej provojmë, aplikojmë edhe nësa aprovojmë masanej e implementojmë. Por ideja është që na si fokus e kemë pjesën e ngritjes kapaciteteve të institucioneve, ngritjen e kapaciteteve të profesionistëve të shëndetit mendor, si dhe me kontribu në pjesën e politikave të arsimit. E dim që së fund me është krijuar edhe një klinik tjetër pikërisht prej institutit të juaj dhe nëse zgabohem ofron shërbime psikologjike. A mundesh me spjegu në fakt çka ma konkretisht bën? Qendra diagnostike dhe terapeutike WeCare ofron shërbime psikologjike dhe logopedike. Fillimisht ofrojmë edhe shërbime diagnostifikuese, për pas shërbimeve domethënë terapeutike, fillimisht bëhet diagnostifikimi, masanej pjesa e trajtimit, ofrojmë terapi individuale, terapi grupore, terapi për këshillim për orientim karrierë, masanej kemi pjesën edhe të ofrimit shërbimeve logopedike, cilën po ashtu të njëjtin gjë ofrohet, do të thotë diagnostifikim mbi bazën e çdo diagnostifikimin me teste, instrumente të standardizuara, masana ndërtohet edhe pjesa e intervenimit. Instituti prej institutit IRES, do të thotë stafi që kemi qenë së bashku profesori Florim dhe profesori Bujar që përmenda më herët, është themelu edhe klinika qendra WeCare, duke e pasit të nevojshme me qenë se na punojmë teren edhe vim background jemi prej fushës psikologjisë, e shofmi që është e nevojshme dhe domosdoshme që me uvedisu edhe më shumë popullata për marrjen e shërbimeve psikologjike, për shkak që konsideroj që ekzistojnë akoma tabu për pjesën me shku për shembull te psikologu, te logopedi, me marrë shërbime, kështu që jo vetëm klinika jonë, po edhe klinika tjera konsideroj që ka ende hapsin shumë që me u themelu qendra cilët ofrojnë shërbime qoftë për fëmi me nevojat veçanta, qoftë për të rritur, qoftë për kategoritë ndryshme. Kështu që mendoj që edhe përmes klinikës na provojmë ofru një lloj kontributi sa do modest në ofrimin e shërbimeve psikologjike, si dhe me kontribu me ndërtu një shoqëni e cila prodhon individ produktiv. Zotë Ridipion, të datë ju falenderoj shumë për prezencën tuaj sot dhe për gjitha këtu informatat që i ndatë me neve. Faleminderit. Shikues të dashur, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen, ju lota kem të ajnë të nartëshme, natën e mirë.